Situata në vend vjen duke u rënduar për shkak të mos ekzistencës së shtetit dhe ikosisht të pasigurisë totale, të krijuar nga papërgjeshmëria ekstreme Edi Ramës, i cili qeverisë në charterin super luksoz, ndërkohë që shqiptarët e ndershëm, të pasigurt, të pambrojtur, të përjashtuar nga çdo mundësi dhe mbështetje sociale dhe ekonomike, marrin gomonet dhe rrezikojnë jetën për të ikur në Evropë dhe në Britaninë e Madhe. Është e papranueshme që vëndyn për çdo 1000 banor të lër pas vendet që janë në luftë e në konflikt për i kohë të gjatë, si që është rasti i Gjeorgjisë, i Sirisë, i Eritresë, i Afganistanit, por edhe Venezuelës, Moldavisë e shumë vendeve të tjera. Për çdo 1000 banor nga Shqipëria aplikojnë Brazil gati 5 banor, ndërkohë që nga Siria aplikojnë 3.1, nga Gjeorgjia 3.9. Situata është edhe më rëndë kur e krahasojmë me disa nga vendet e tjera të rajonit tonë, me Kosovën, ku aplikimet janë 0.6 për 1000 banor, pra gati 8 herë më pak, apo me Bosnjë, Hercegovinën, ku aplikimet janë 0.25, pra gati 20 e ca herë më pak se sa Shqipëria. Janë 137 udhëtimet me charterin super luksoz, jashtë çdo transparence, të cilat i kanë marrë mendjen Edi Ramës dhe i duket sikur e gjithë Shqipëria jeton gjithashtu në luksin e tij. Kohën parë dhe në mënyrë sistematike, edhe në cilësinë e presidentit të Republikës, kam kërkuar marrjen e masave menjëhershme për të forcuar sigurinë kibernetike. Por në vend të kësaj, janë shpenzuar fiktivisht qindra milion euro për akshin, të cilat vetëm janë vjedhur. Dhe siguria e të dhënave shtetërore, sikur se e shikoni, është zero. Nëse qindra milion euro të shpenzuar do të ishin investuar me cilësi dhe nuk do të ishin vjedhur, do të ishim sot një nga vendet më të sigurta në Europë. Në cilin vend të Europës apo të NATO-s, kryeministri do të qëndronte dhe një sekond vetme në karrike, kur shteti i bie dhe shpërbëhet totalisht si në Shqipëri. Skandalet janë njëri shumë i rëndë se tjetri, duke filluar me qindra milion eurot me inceneratorët që nuk ekzistojnë, me miliarda eurot e vjedhura me energjinë elektrike dhe me portin e Durrësit, me qindra milion eurot të tjera me koncesione, me PPP-t dhe tendra me 10 fishën e çmimit e të fitura, me 99% të çmimit. E të gjitha këto vjedhje kanë një autor dhe përgjegjës që është Edi Rama. Ndaj Edi Rama duhet t'jap me njëherë dorëheqjen, sepse është përgjegjësi kryesor dhe shkaktari i vetëm i shpërbërjes së shtetit dhe degradimit total të qeverisjes në një band hajdutësh. Ndërsa Edi Rama vazhdon të qeverisë nga ajri me charterin super luksoz, shqiptarët në tokë përballen me skamjen, varfrin dhe mirimin. Ndaj dorëheqja dhe largimi me njëhershmi ti është zgjidhja e vetme që shqiptarët të mos jenë më vendi i parë në botë në kërkesat për azil. Ashtu si në
Vitet 90, kur shqiptarët ishin përballë regjimit komunist, të cilin e rrëzuan me gjithë fuqinë e tyre, edhe sot, janë sërish përballë një regjimi, po aq të urryer, por me dallimin se ky sotmi është regjimi hajdutëve dhe grabiçarëve më të neveritshëm që historia e Shqipërisë ka parë, me një kryehajdut si Edi Rama në krye, i cili në vend që t'jepte dorëheqjen prej kohësh, kujton se do të fitoj kohë përmes sakrifikimit të bedelave të tij, ndërkohë që është e qartë që e gjithë përgjësia për këtë shkatrim të shtetit, i cili nuk i del më për Zot qytetarëve të tij, po është kthyer vetëm në instrument për të sulmuar opozitën dhe për të sulmuar intelektualët, për të sulmuar dhe denigruar pedagogët dhe gjithë zërat kritik të shoqërisë, për të sulmuar mediat kritike dhe të pavarura. Ndaj 12 nëndori është dita kur qytetarët do të kërkojnë llogari për vjedhjen e përditshme dhe të pamëshirshme që u bëhet çdo ditë, si dhe për pasigurinë totale ku e ka zhytur vendin, familjet shqiptare dhe qytetarët e këtij vendi, banda e rilindjes. Ndaj Edi Rama duhet të japi dorëheqjen dhe të mos vonohet as një sekond më shumë për të mos e rënduar akoma më tej veten e tij. Marsi Koreshi nga Syri Televizion, pyetja ime është për zgjedhjet lokale të 14 të majit. Deri më tani nga Partia Demokratike janë bërë publike emrat e tre kandidatëve për primaret, zoti Kliçi, zoti Bogdani dhe zot mjeku Alif Mehmeti. A mbështesni ndonjë prej tyre si Partia e Lirisë apo edhe vetë ju si zoti Meta? A keni ndonjë emër të preferuar mes tre kandidatëve të parë? Emrat janë njëri më i mirë se tjetri në vlerësimin tim. Procesi gjithashtu është një hap shumë pozitiv. I ftoj të gjithë kandidatët të shpalosin në platformat e tyre për i vendosin e llogaridhënies në Bashkinë e Tiranës, që është bashkia më e madhe e vendit dhe me të cilin të gjithë qytetarët e vendit janë të lidhur në mënyrë të drejtë për drejtë apo të indirekte. Dhe ne mbështesim procesin. Dhe jam i sigurt se në fund fare, cili do nga kandidatët që do të fitoj, do të gëzoj për krajën edhe të kolegëve të tjerë, në qëllimin e përbashkët, që Tirana të iki nga duart Tiranëve, edhe për mes zgjedhjeve, të heqë njëherë përgjithmonë zgjedhjen e rilindjes, e cila ka bërë këtë kryeqytet me treguesit më negativ të cilësisë jetesës në rajonin tonë, po edhe ndër qytetet më të përkejsuara në botë, dhe jam i sigur se kjo gjithë do të ndodhi. Zoti Meta, ju keni deklaruar se do të propozoni emra në ato zona ku Partia e Lirisë ka kandidat potencial. A keni bërë ndonjë propozim deri më tani dhe për cilët kandidat bëhet fjalë apo për cilat zona, për cilat bashki? Sot do të jetë mbledhja e parë kryesisë së zgjedhur mbrëm të Partisë së Lirisë, edhe në këtë mbledhje do të përcaktohet edhe mënyra se si do të merren në konsiderat të gjithë ata kandidatë të cilët të pretendojnë që mund të kontribuojnë për fitoren e opozitës në bashki të ndryshme të vendit, dhe për këto raste do të bisedohet me Partinë Demokratike duke respektuar gjithmonë marrëveshjen që ne kemi nënshkruar me të, duke respektuar primaret edhe duke bashkëpunuar për organizim sa më të suksesshëm të tyre atje ku ne jemi të interesuar në mënyrë më të drejtë për drejtë. Pyetja e fundit është për protestën e 12 nëntorit, si do të jetë ajo? Do të jetë protest paqësore? Çfarë është organizuar deri më tani, nëse mund na zbuloni ndonjë detaj më tepër? Besoj se 12 nëntori është rasti që të gjithë qytetarët shqiptar të dalin dhe të thonë fjalën e tyre,
të kërkojnë, jo vetëm protestojnë, për të kërkojnë llogari për këtë shkatrim të shtetit, të sigurisë juridike, për këtë shkatrim të ekonomisë familjare në vend, dhe është koha të jepet fund këtij regjimi gjobvënës ndaj shqiptarëve të ndershëm, i cili kërcënon bizneset me 10 fishimin e gjobave, i cili kërcënon prodhuesit vendas të energjisë që kanë shpëtuar vendin dhe i kanë kursyer qindra miliona euro dhe a shesin 7 herë më lirë energjinë shtetit tyre se sa Edi Rama e importon dhe ble nga jashtë vetëm me qëllimin për të abuzuar dhe për të vjedhur me taksat e shqiptarëve. Dhe unë jam i sigurt se 12 nëndori do të jetë një manifestim jashtëzakonshëm i shpirtit demokratik, liridashës të popullit shqiptar dhe në radhë parë të kryeqytetit. Faleminderit.